përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni lajmeve në News 24. Në këtë edicion informativ do të ndiqni. Rekordi numrit të infektuarve me COVID-19 në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë raportoi sot për 117 të prekur nga virusi dhe 2 humbje jete. Autoritetet thonë se situata është serioze dhe bëjnë thirrje për respektimin e masave mbrojtëse kundër COVID-19. Ka shkuar në mbi 13 milion numri personave të prekur nga COVID-19 në të gjithë botën, ndërsa 571.689 persona kanë humbur jetën si pasojë e virusit. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të jenë të parët për numrin e infeksioneve, psuar nga Brazili dhe India. Presidenti Hashim Thaçi do të dëgjojë dhe do të u përgjigjet sot pyetjeve të prokurorit të specializuar në Hag lidhur me akuzat për krime lufte. Ai ka mbritur në Hag një ditë më parë. Në akt akuz pretendohet se Thaçi, Veseli dhe dyshuar të tjerë janë penalisht përgjegjës për afërsisht 100 vrasje. Një sasi eksplozivi që fatmirësisht nuk shpërtheu është hedhur në mjediset e jashtme të banesës së 17 vjeçares nga fushkruja e cila më herët denoncoi shfrytëzimin seksual. I dyshuari është një nga abuzuesit, ndërkaq që vajza ka rrëfyer kalvarin e vuajtjeve të saj nga abuzuesit, ndërsa i ati bën thirrje që shteti t'i mbrojë familjen. Opozita parlamentare propozon që pragu elektoral në zgjedhje të jetë 2% me arsyetimin se kështu lexohet korrekt të gjitha votat e qytetarëve. Por majoranca shfaqi rezerva duke argumentuar se një prag i tillë do të shkaktonte një qeverisje jo të qëndrueshme. Edhe garancia sovrane që u akordua në kohë pandemie për bizneset sipas Partisë Demokratike ka shkuar për klientët e kryeministrit Rama. Jorita Tabaku deklaroi se Rama ka braktisur qytetarët dhe bizneset dhe gjithçka e ka vendosur në shërbim të oligarkëve. Prezantohet në krye të kadastrës së Vlorës drejtori 8 institucionit pas largimit brenda pak muajve të 7 paraardhësve të tij. Drejtori i përgjithshëm Artan Lajmeve tha se Vlora vitin e fundit po vuan pa përgjegjësinë 30 viteve më pronë. Ju një tani për më gjërësisht. Rekord i numrit të infektuarve me COVID-19 në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë raportoi sot për 117 të prekur nga virusi dhe 2 humbje jete. Autoritetet thonë se situata është serioze dhe bëjnë thirrje për respektimin e masave mbrojtëse kundër COVID-19. Bilanci COVID-19 po thellohet në Shqipëri. Aktualisht kemi transmetim komunitar në disa bashki të vendit. Është një situatë serioze epidemiologjike e COVID-19 në të gjithë elementet e vlerësimit të saj. Sot u shënua edhe numri më i lartë të infektuarve që nga fillimi i epidemisë me 117 raste të reja. Ministria e Shëndetësisë raporton për 2 humbje jete në 24 orët e fundit. Kanë humbur jetën 2 qytetarë. Një rast 70 vjeçare nga Tirana dhe një rast 66 vjeçar nga Shkodra, me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor e kanë humbur këtë betejë me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 585 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 117 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 41 raste në Tiranë, nga 9 raste në Shkodër Kavaj, 7 raste në Korç, 6 raste Puk Lezhë, nga 5 raste Durrës Kurbin, nga 4 raste Kruj Mirdit Tropoj, 3 në Fier, 2 raste Kolonjë Lushnje Vlorë Mat, nga një rast në Memaliaj, Ura Vajgurore, Pogradec, Kamës, Berat dhe Elbasan. Mësohet se 2 mjek në Fier kanë rezultuar pozitiv në testin e COVID-19 duke shtuar numrin e bluzave të bardha të vendosur tashmë në izolim, edhe nërse kanë rezultuar pozitiv 2 mjek që kanë shërbyer rasteve të mëparshme. Java që lan pas ka treguar një trend të rritur të rasteve të konfirmuara pozitiv, rritje të shtrimeve në spital, pacientëve që kanë pasur nevojë për trajtim në terapi intensive si dhe pacientë intubuar. Serioze paraqitet situata tek infektivi me 4 pacientë intubuar. Situata në spitalin infektiv përvijon e rënduar. Kemi 85 pacientë të hospitalizuar, 10 pacientë janë në terapi intensive, 4 janë raste të rënda të intubuar. Në vendin tonë aktualisht janë 1462 persona aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër, Krujë dhe Durrës.
Ministria e Shëndetësisë u bën thirrje të gjithë qytetarëve të ndërgjegjësohen për respektimin e masave të vendosura. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të tregohen të kujdesshëm në ambientet e punës, aty ku ofrohen shërbime në çdo ambient publik për të respektuar masat e higjienës, distancën fizike, të shmangin kontaktet, dhënien e duarve, përqafimet, të vendosin maskët aty kur nuk është e mundur të ruhet distancimi fizik. Këshilli i Gjykatës Apelit Tiranë sot vendosi reduktimin e veprimtarisë gjyqësore për shkak se një punonjës i kësaj gjykate ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Si do të vijojë puna në këtë gjykatë? Për këtë do të lidhemi me gazetaren Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Në fakt, përhapja e koronavirusit po bëhet një shqetësim serioze dhe për punën në gjykata, duke sjellë vështirësi në shqyrtimin e çështjeve gjyqësore. Ditën e sotme, Këshilli i Gjykatës së Apelit Tiranë njoftoi zyrtarisht se ka pezulluar shqyrtimin e dosjeve, duke shqyrtuar vetëm ata çështje që konsiderohen emergjente, përsa kohë që njëri nga anëtarët e kësaj gjykate ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Menjëherë SHP-ja ka urdhëruar të gjithë personat kontakte të afërta me të, siç janë anëtarët e tjerë të trupës gjykuese që kanë shqyrtuar çështje me këtë gjyqtar që ka rezultuar pozitiv, por edhe me stafin e gjykatës dhe ndërkohë është duke kryer tampon në varësi të hetimit epidemiologjik që bëhet në raste të tilla. Ndërkohë që Këshilli i Gjykatës pritet që brenda ditës së sotme të informojë zyrtarisht Këshillin e Lartë Gjyqësor lidhur me situatën e krijuar dhe më pas Këshilli i Lartë Gjyqësor do duhet të marrë një vendim për ecurinë e punës në gjykata. Gjithashtu shqetësuese paraqitet situata edhe në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pak ditë më parë, kryetari i kësaj gjykate ka rezultuar pozitiv me COVID-19, ai është karantinuar në banesën e tij, ndërkohë që janë karantinuar edhe një numër i lartë i punonjësve të gjykatës që nga kancelari, punonjësi IT, sekretaret, por gjithashtu janë karantinuar edhe 2 gjyqtarë të tjerë të cilët kanë shqyrtuar çështje gjyqësore me gjyqtarin i cili ka rezultuar pozitiv. Ndërkohë që është duke u vijuar hetimi për të parë nëse ka raste të tjera pozitive në këtë gjykatë, që sigurisht është mjaft problematike sa i përket shqyrtimit të çështjeve, sepse një numër i madh i tyre kanë problematika me afate dhe gjithashtu do duhet të shqyrtohen vetëm ato çështje që konsiderohen emergjente. Në fakt nuk ka një situatë të qartë lidhur me vendimarrjen e kësaj gjykate në si është drejtuar Këshillit të Lartë Gjyqësor për të patur një vendim të detajuar, por duhet theksojmë që koronavirusi është përhapur në fakt në disa gjykata. Ju theksova, është gjykata e Apelit të Tiranës, e cila e ka pezulluar për momentin veprimtarinë e saj, gjykata e posaçme që ka mjaft problematika dhe ditën e sotme janë shtyrë thuajse të gjitha seancat gjyqësore, madje ka patur një protokoll të rreptë sa i përket zhvillimit të tyre. Në fakt protokolli ka qenë edhe më herët, por duke qenë se bëhet fjalë për një gjykatë të posaçme që ka një numër të lartë pandeush dhe një numër të lartë të palëve të interesuara, është mjaft problematike sa i përket edhe ruajtjes së distancimit fizik. Ndërkohë që më herët ka qenë gjykata e Kavajës që ka shënuar raste me COVID-19, por edhe gjykata administrative e Apelit në Durrës. Ndërkohë sa u përket gjykatave të tjera nuk ka ende raste të konfirmuara, por më herët ka patur mjaft të karantinuar përsa kohë që ka patur dyshime për kontakte me personat që kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Nëse do ketë një rikthim të pezullimit të veprimtarive gjyqësore, kjo mund të sjellë kolaps në fakt në situatën e drejtësisë në vend, përsa kohë që duhet theksojmë që për afro 2 muajet sa të gjitha çështjet ishin pezulluar me akt normativ që mori fuqinë e ligjit dhe që u miratua nga ana e Ministrisë së Drejtësisë pikërisht kur nisi edhe pandemia në mars të këtij viti dhe që shkaktoi mjaft problematika. Ka mjaft çështje gjyqësore që janë mbartur dhe që po shkojnë drejt skadimit të afateve, çka më pas mund të jap në fakt mundësinë edhe personave të njohur të botës krimit për të rifituar lirinë në këtë mënyrë. Mbetet për të parë qëndrimi që do të mbajë Këshilli i Lartë Gjyqësor, i cili zyrtarisht është njoftuar vetëm nga ana e Këshillit të Gjykatës së Apelit, por gjithashtu ka edhe një sër gjykatash sikurse përmendaj që kanë problematika dhe ka mjaft shqetësim sa i përket përhapjes së infeksionit. Po Nisida? Faleminderit Klodi për informacionet. Faleminderit juve. Lëvizja Socialiste për Integrim akuzoi qeverinë për keq menaxhim të situatës së pandemisë nga koronavirusi. Nënkryetari Petrit Vasili deklaroi se shtimi i rasteve lidhet me administrimin spontan të përhapjes së COVID-19. I gjithë mënyra se si kjo pandemi është administruar që nga fillimi, ka qenë e gjitha e bazuar mbi spontanitetin, mbi mosmarrjen e masave efektive, mbi mos vlerësimin atyre hapeve domosdoshëm të cilën bëjnë të mundur që të kesh një situatë në kontroll dhe të kesh mundësi të dalësh me sukses prej saj, dhe një seri mos veprimesh të rënda, siç ishte mos testimi, mos përdorimi i maskave, pasi në fillim që vetë pikërisht kryeministri i vendet që tha që maskat nuk duhen përdorur, mos sigurimi respiratorëve në kohë, përqendrimi i gjithë problematikës vetëm tek numri 127,
mos aktivizimi i mjekëve të shtetit pashësor, mjekëve të familjes, pra një armatë të tërë të shpërndarë gjithë vendin, për të pasur sa më parë në evidencë situatën dhe mbi të gjitha mos pajisja gjërësisht me mjete mbrojtëse e strukturave mbrojtëse spitalore dhe pashësore ka prur pikërisht këtë situatë të re. Nuk është e vërtet dhe nuk ka asnjë të dhënë shkencore profesionale që të mbështes faktin që meqense Shqipëria filloi hapjen, ndaj dhe rastet u shtuan. Ka shkuar në mbi 13 milion numri personave të prekur nga COVID-19 në gjithë botën, ndërsa 571.689 persona kanë humbur jetën si pasojë e virusit. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të jenë të parët për numrin e infeksioneve, pësuar nga Brazili dhe India. Ka shkuar në 13.042.320 numri të prekurve nga koronavirusi COVID-19 në të gjithë botën, ku dita djeshme ka shënuar numrin më të lartë të infeksioneve, 230.000, pjesa më e madhe në Amerikë dhe Azinë Juglindore. Sa i përket të vdekurve, numri ka vazhduar të rritet, duke shkuar në 571.689. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë, 3.413.995 të prekur dhe 137.782 të vdekur, pasuar nga Brazili me 1.866.176 të prekur dhe 72.151 të vdekur. India është vendi i tretë më i goditur në botë sa i përket COVID-19 me 879.487 raste dhe 23.194 të vdekur. Sa i përket Europës, vendi më i goditur nga përhapja e koronavirusit është Spanja, pasuar nga Britania e Madhe dhe Italia. Një sasi eksplozivi që fatmirësisht nuk shpërtheu është hedhur në mjediset e jashtme të banesës së 17 vjeçares nga fushkruja e cila më herët denoncoi shfrytëzimin seksual. Mbrëm nëna e 17 vjeçares konstatoi një pako brenda së cilës u zbulua se kishte një sasi të vogël ende plasës artizanale. Policia identifikoi dhe shpalli në kërkim autorin e dyshuar të kësaj ngjarje, shtetasin me iniciale AB, i cili u denoncua nga vajza për shfrytëzim seksual, ndërsa ushtronte edhe veprimtari kriminale në fushën e kultivimit të kanabisit. Dyshohet se eksplozivi në banesën e vajzës u vu si kërcënim pas denoncimit që ajo bëri. Më herët, 4 persona u prangosën nga policia dhe 2 u shpallën në kërkim për akuzat prodhim dhe shitje narkotikëve, nxitje për përdorimin e drogës dhe shfrytëzim prostitucioni. Viktima 17 vjeçare e abuzimit në fushkruj ka folur ekskluzivisht për News 24. Në një rrëfim me gazetaren Doriana Bezat, vajza tregon se është abuzuar seksualisht, droguar e më pas shfrytzuar si prostitut, ndërsa i bëj presion se do t'i trafikonin edhe motrat nëse nuk ju bindet urdhrit të tutorëve. Lidhemi me gazetaren ton për t'na treguar më hollësisht. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, që në kryet herë do të këtë faktin se kjo është një ndër intervistat më të vështira që unë kam zhvilluar, pasi përballë meje ishte një e nitur dhe e abuzuar seksualisht. Drama e saj ishte mjaft e madhe, ishte mjaft e tronditur, ishte në prani të 2 prindërve të saj, priste asistencën e një psikologe e cila do të vinte nga policia e Durrësit për t'i marrë edhe një herë dëshmi në lidhje me çfarë ka përjetuar ajo në këto 8 muaj, abuzimin me droga të forta, po ashtu edhe abuzimi seksual dhe dhunë fizike që është ushtruar ndaj kësaj të niture. U kujdesa që të plotësoj të gjitha kushtet për të mos zbuluar as identitetin e saj dhe as pamjen e të niturës, pra shkosa kemi të bëjmë me një vajzë edhe të abuzuar edhe të nitur. Ndërkohë që ka marrë informacione edhe nga policia e fushkrujës e cila po heton rast dhe duhet të thënë fakti se hetimet e kësaj policie në lidhje me një grup kriminal që kultivonte dhe trafikonte lëndë narkotike, ndori dhe këtë të vërtet mjaft tronditse që pikërisht ky grup përveç aktivitetit të trafikimit dhe kultivimit të drogës, kishte edhe abuzimin me të miturën e cila pas identifikimit nga policia u thirr në komisariat ku dëshmia e saj ndori këtë të vërtet mjaft tronditse
ishte që për 8 muaj ajo ishte abuzuar seksualisht nga të paktën 6 persona, 4 prej të cilëve janë vënë në pranga. Aktualisht në pranga është Leonard Stafa, Fation Leka, Eduard Cungu dhe Arbis Shima, ndërkohë që në kërkim është Alket Brata dhe Almed Merlik. Nga policia është identifikuar se pikërisht personi i shpallur në kërkim si Alket Brata ka qenë personi që ka hedhur dhe lëndën plaste në banesën e 17 vjeçares si shenjë presioni që ajo të mos e implikoj Alket Bratën në aktivitetin e shfrytëzimit për prostitucion të të miturës. 17 vjeçaria më ka treguar se ka pasur një kalvar mjaft të gjatë të shfrytëzimit të saj dhe të dhunimit nga këta persona, që në moshën 16 vjeçare ajo ka rënë në kontakt me kokainën, që ja ka dhënë një prej këtyre 6 personave i cili e ngacmonte sistematikisht, dhe në një pasdite kur ajo ka dalë në fushkruj me disa miq të saj për të testuar 16 vjetorin, i është ofruar lënda narkotike e kokainës, e cila sipas vajzës se bënte të mos ishte vetvetja dhe të mos kishte kontroll për veprimet e saj. Më ka treguar se për shumë muaj ajo ka qenë e varur nga droga, nga hashashi i fillimiste më pas nga kokaina dhe në këmbim të një doze lëndë narkotike ajo detyrohej nga këta 6 persona që të ushtronte prostitucion. Shpeshherë ajo edhe është dhunuar fizikisht dhe psikologjikisht për të kryer marrëdhënie seksuale me persona të ndryshëm dhe në këmbim të këtij aktiviteti ajo merrte nga një dozë lëndë narkotike të cilën e konsumonte. Vajza më ka treguar se është bërë dhe përpjekje nga këta persona që ta trafikojnë për në Greqi, por për arsye të ndryshme se është zbuluar nga policia apo se ky grup nuk ka mundur që ta realizojë këtë aktivitet, nuk është bërë mundur trafikimi i saj drejt Greqisë. Ndërkohë që këta 6 persona kanë ushtruar dhe dhunë psikologjike ndaj vajzës, duke detyruar që të vazhdojë këtë veprimtari, duke kërcënuar me jetën e familjarëve të saj dhe të motrave të saj. 17 vjeçaria është fëmia i madh i familjes, ka dhe 3 motra më të vogla dhe një vëlla, dhe ky grup kriminal e kërcënonte se vajzat e tjera të familjes do të dhunoheshin fizikisht dhe do të trafikoheshin jashtë vendit nëse 17 vjeçaria nuk i bindej urdhrave të tyre. Duke qenë se ka qenë e varur, siç e theksova, nga droga, ka pasur episode mjaft të shpeshta të dhunës dhe të ikjes nga familja, është denoncuar të paktën 2 herë nga familja zhdukja e saj nga shtëpia, largimi i saj nga shtëpia, dhe një herë persona të cilët nga persona të tretë janë lajmëruar se familja ka bërë denoncim për 17 vjeçaren që është larguar, e ka lënë në një mal të krasës dhe është dashur që të ecë për orë të tëra deri në mbërritjen në shtëpi. E megjithatë, pavarësisht gjithë këtyre episodeve, policia nuk ka pasur djeni në lidhje me këtë rast abuzimit të vajzës, derisa ajo u identifikua nga përgjimet që policia ka bërë për të zbuluar grupin i cili dyshohej fillimisht se merrej vetëm me aktivitetin e ndjelljes së lëndës narkotike dhe trafikimit të saj, por jo se kishte informacion për shfrytëzimin e të miturës, e cila doli më vonë nga hetimet. Po shumë prodhiste ka qenë edhe biseda që unë kam bërë me prindrit e vajzës, të cilët ndiheshin shumë të pafuqishëm në lidhje me këtë histori, sidomos pas episodit që banesa e tyre u sulmua me lëndë plastëse, ata bënin apel nëpërmjet ekranit të News's 24 që shteti t'i marrë në mbrojtje dhe t'i sigurojë jetën e fëmijëve të tjerë të cilët detyrohen që të jetojnë në këtë familje, pasi është e vetmja stres që ata kanë. Babai, që duhet thënë se edhe drama e kësaj 17 vjeçare është edhe më e madhe se kaq, sepse vjen nga një familje e divorcuar dhe gjithë episodi i këtij 8 mujori ka ndodhur në kohën që babai i saj ka qenë i burgosur për një vepër penale dhe ka qenë krejt e pambrojtur, duke qenë se ishte fëmia i madh i një familje ku babai dhe mungonte dhe nuk kishte asnjë krah mbrojtës. Prandaj 6 persona shfrytëzuan së drogësi të 17 vjeçares, duke e bërë fillimisht zhvastër të drogës se më pas kanë bërë shfrytëzimin e saj. Po, Doriana. Po, faleminderit për informacionin e përcjellur. Faleminderit juve. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.
Rikthehemi, vjojmë në temë lajmet. Presidenti Hashim tha që do të dëgjojë dhe do të përgjigjet sot pyetjeve të prokurorit të specializuar në Hag lidhur me akuzat për krime lufte. Jam i gatshëm të përballem me sfidat e reja. Ky është çmimi i lirisë, u shpreh Thaçi me të mbritur në gjykatë ku u prit nga 10 qytetar me flamuj kombëtar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka mbërritur në Hag për të intervistuar nga prokuroria e posaçme që trajton pretendimet për krime lufte dhe të pas luftës në Kosovë. 10 qytetar me flamuj kombëtar të Kosovës kishin dalë përpara gjykatës së Hagës për ta pritur presidentin Thaçi. Nuk kemi hero për të sakrifikuar, ku është drejtësia për 20 migrantë të dhënuara nga regjimi serb, ishin disa prej thirrjeve të lëshuara nga qytetarët përpara gjykatës së Hagës. Më 24 qershor, kjo prokurori publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli. Në njoftimin për akt akuzën pretendohet se Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli dhe të dyshuar të tjerë janë penalisht përgjegjës për afërsisht 100 vrasje të paligjshme dhe krime të paraqitura në akt akuzë, përfshin qindra viktima të identifikuara shqiptar, serb dhe rom të Kosovës. Pohime të tilla janë hedhur poshtë nga presidenti Thaçi, i cili tha se do t'i jap dorëheqje nëse akuzat konfirmohen dhe është i gatshëm të përballet me drejtësinë. Dje në Bruksel u zhvillua dialogu Prishtinë-Beograd përmes një videokonference ku Kosovën e përfaqësonte kryeministri i saj Abdullah Hoti. Përfaqësuesi i posaçëm i BE-s Miroslav Lajçak tha se është arritur pajtueshmëri për agjendën e takimit të radhës në Bruksel. Jam i lumtur të them se pas samitit të Parisit dhe takimit të sotëm midis Kosovës dhe Serbisë, dialogu i lehtësuar nga BE-ja për normalizimin e marrëdhënieve është kthyer në rrugë të drejtë pas 20 muajsh. Si rezultat i takimit të sotëm, ne u pajtuam për elementet kryesor të procesit dhe agjendës së takimit ton të radhës që do të mbahet të njëjtë në Bruksel. Falenderoj partnerët për angazhimin konstruktiv, tha Lajçak. Takimi sotëm u zhvillua përmes videokonferencës mes kryeministrit Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Vučić me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Partitë politike dhe koalicionet pas 20 ditëve japin sot fund fushatës zgjedhjeve të parakohshme të 15 korrikut në Maqedoninë e Veriut. Në mesnat fillon heshtja zgjedhore, ndërsa në 3 ditët pasuese do të zhvillohen votime në kushte të pandemisë së koronavirusit. 13 korrik votojnë të prekurit nga Covid-19. Janë regjistruar 716 qytetarë, të cilat do të votojnë në 58 komuna, në 14 korrik votojnë të sëmurët e tjerë, të burgosurit dhe të moshurit, ndërsa në 15 korrik zhvillohen votimet e përgjithshme, ku mbi 1.8 milion votues do të zgjedhin 120 deputet. Në garë janë 15 parti politike dhe koalicione në 1578 kandidat. Shkaku i pandemisë së Covid-19 bëri që zgjedhjet e programuara fillimisht në 12 prill në Maqedoninë e Veriut të shtyheshin në 15 korrik. Opozita parlamentare propozon që pragu elektoral në zgjedhje të jetë 2% me arsyetimin se kështu lexohen korrekt të gjitha votat e qytetarëve dhe përkthehen sakt në mandate. Por majoranca u tregua rezervuar, duke argumentuar se një përqindje e tillë do të shkaktonte një qeverisje jo të qëndrueshme. Këshilli Legjislacionit dhe Komisioni i Ligjeve gjatë diskutimit nën për nën të ndryshimeve kushtetuese nuk arritën të marrin një vendim mbi çështjen e caktimit të pragut elektoral që duhet të arrijnë partitë për të bërë pjesë e parlamentit. Ishte pikërisht kjo temë e pambyllur që diktoi vendimin e shtyrjes së mbledhjes. Në propozimin fillestar, opozita parlamentare kishte propozuar një prag elektoral 5%, por relatori Korablita, me mbështetjen e kolegëve opozitar në kuvend, propozoi një tjetër prag shumë më të ulët, 2%. Propozoj që në pikën 2 të nenit parë të projektligjit, të fjalë që jo më pak se 5% të votave të vlefshme, të bëhet jo më pak se 2% të votave të vlefshme. Propozimin për prag zgjedhor 2%, relatorët e majorancës socialiste e konsideruan të ulët. Arsyet i detajoi socialisti Alket Hyseni, sipas të cilit pragjet e vogla mund të vendosin në rrezik stabilitetin e qeverisjes, e cila mund të ndikohet nga votat e partive të vogla. Pragjet e larta përgjithsisht garantojnë qeverisje stabil. Pragjet e ulta garantojnë përfaqësim të partive të vogla, por jo qeverisje stabil. Nga kjo pikpamje,
ne duhet të diskutojmë kush është më i favorshëm. Në opinionin tim personal, pragu i lartë është më i mirë. Përse? Sepse Shqipëria nuk e ka luksin në këto momente të zhvillimit historik për të pasur qeverisje të cilat shpërndahen në 5, 6, 7 apo më shumë parti politike. Shqetësimet e Hysenit nuk u mbështeten nga Myslim Murizi, i cili argumentoi se pragu i ulët jo domosdoshmërisht vën në pikpyetje stabilitetin e një qeverie. Rezultatet zyrtare të partive politike shqiptare nuk duhet na tremin për i prag 2% që ka kërkuar zoti Lita, sepse në historikun 30 vjeçar post-komunist, vetëm 30 parti ka kalu prag 1%. 2% shumë pak dhe shumë rrallë në zgjedhjet politike ka patur partitë të cilat i kanë marrë. Pra ne nuk duhet të ruhemi se do të ketë parlamenti i ardhshëm një fragmentarizim të llatashëm sa do të pamundsoj krijimin e një qeverie stabil. Në kushtet e mungesës së një dakordësie për pragun elektoral, u vendos që relatorët të takohen për të pasur një qëndrim mundësisht të përbashkët për këtë çështje, që më pas t'ia kalojnë Këshillit të Legjislacionit. Edhe garancia sovrane që u akordua në kohë pandemie për bizneset sipas Partisë Demokratike ka shkuar për klientët e kryeministrit Rama. Jorida Dabaku deklaroi se Rama ka braktisur qytetarët edhe bizneset dhe gjithçka e ka vendosur në shërbim të oligarkëve. Por sipas saj, sondazhet tregojnë se Rama është pakic edhe në fundin e tij politik. Në presionin e një krize të dyfisht ekonomike dhe shëndetësore, Rama vazhdon të kujdeset posaçërisht duke mbrojtur 10 oligarkët e tij me cilët ka plaçkitur Shqipërinë dhe taksat e shqiptarëve për 7 vite rresht. Sipas të dhënave të paraqitura nga një hetim i thelluar i Birnit, rezulton se 50% e kredive të miratuara nga Fondi i Garancisë u përkasin të dyshuarve të përhershëm, oligarkëve dhe përfituesve të koncesioneve. Kreditë miratuara nga bankat e nivelit të dytë, si pasojë Fondit të Garancisë Sovrane kapin vlerën e 3.9 miliard lekësh, nga cilat 10 kompani që kanë koncesionet kryesore në Shqipëri kanë përfituar 2 miliard lek, ose pothuajse 50% të këtij fondi. Ndërkohë që oligarkët e PPP-ve përfitojnë nga kjo garanci sovrane, si përmarrje, si fasoneri, hoteleri, turizëm, që u detyruan të largonin nga puna një qindra punonjës, nuk kanë përfituar asgjë. Kjo nuk është rasti, pasi Edi Rama që prej ditës së parë të pushtetit ka pasur një dhe vetëm një qëllim: të jetë dhe të punojë në funksion të kësaj pakice. Të gjitha sondazhet tregojnë se Edi Rama sot është pakic. Shumica dërmuese e shqiptarëve kanë zgjedhur ndryshimin dhe duan një qeveri normale, që i shërben shumicës heshtur dhe punëtore, duke i dhënë përgjigje pakicës që vjedh dhe shurdhon shqiptarët me propagandë për ditë. Prezentohet në krye të kadastrës së Vlorës, drejtori 8 institucionit pas largimit brenda pak muajve të 7 paraardhësve të tij. Drejtori i përgjithshëm Artan Lajme tha se Vlora vitin e fundit po vuan pa përgjegjshmërinë 30 vite më pronat. Pas largimit të jo pak, por 7 drejtorëve të mëparshëm të kadastrës së Vlorës në harkun kohor të 10 muajve, vjen në krye të këtij institucioni drejtori 8. Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Artan Lajme prezantoi këtë të hënë drejtorin e ri Andi Binaj, duke shpresuar se ai do të qëndrojë në detyrë më gjatë se paraardhësit e tij. Teksa ripërsëriti problematikat e këtij qarku me pronat, Lajme tha se Vlora po paguan kusuret e 30 vite pa përgjegjshmërie. Vlora po paguan kusuret e 30 vjetë dhe papërgjegjshmëri në fushën e pronës. Askund si në Vlorë kanë qenë prezente falsifikimet e regjistrave kadastral të pasurive të paluajtshme. Kanë qenë probleme me çështje gjyqësore të hapura dhe zgjatura, në shumë raste edhe nga 5 e nga 10 vjetë procese gjyqësore. Edhe situata me regjistrimin AMTP për tokës bujqësore nuk ka ecur mirë në Vlorë. Një fushë tjetër ku Vlora ka qenë problematike, ka qenë dhe ai legalizimeve me shkelje në leje ose ato që ne i quajmë zakonisht me të braktisura nga pronarët. Vlora ka me dhjetra objekte të tilla, të cilat edhe ato nuk është marrë askush. Janë 28 zona kadastrale të Vlorës ende pa regjistrim fillestar të pronave, me rreth 65.000 pasuri të paluajtshme. Drejtori i ri i kadastrës së Vlorës Andi Binaj tha se për punën e tij dëshiron që të flasin faktet. Kam punuar pranë zyrave vendore të Kuvendit të Shqipërisë në sektorin e marrëdhëniet me publikun, në të cilën jam njohur nga afër në problematikat e qytetarëve.
Një pjesë e madhe kanë patur të bëjnë me pronat. Duke parë gjendjen aktuale, më lejoni ta përmbledh me një fjali. Le të flasim faktet dhe jo fjalimet për punën e kadastrit Vlorë. Lëvizjet në kadastrën e Vlorës nisën shtatorin e vitit të kaluar, kur antikrimi ekonomik çoi në hetim 23 persona për shpërdorim të tyre dhe tjetërsim prone. Shkak I largimit të vazhdueshëm të drejtuesve të kadastrës së Vlorës, po bëhet një vendim I gjykatës së lartë për një pronë në Bregdet. Lidhemi tani drejt për drejt dhe ndjekim zhvillimet e komisionit hetimor për presidentin Meta. Faleminderit. Zoti Valteri, unë të falenderoj për ndërhyrjen, por në fakt ky komision është në përfundim të punës tij dhe nëse I referojmë rendit ditës që kemi sot, është administrimi I opinionit Komisionit Venecias dhe provat e tjera që mund të kenë kolegët, sepse unë do ta hapim pak më vonë, do kemi edhe një diskutim për këtë gjë, dhe një diskutim mbi provat. Dhe referuar nenit 19 të ligjit për komisionet hetimore, pasi ky komision të bëjë diskutimin mbi provat e administruara, do të deklarojmë mbylljen e hetimit dhe sigurisht do prezantojmë raportin paraprak për komisionin hetimor. Raporti I cili do të miratohet në një mbledhje të radhës të komisionit hetimor dhe më pas do t'i paraqitet seancës plenare për diskutim. Pra, e thënë më qartë, këtij komisioni I mbaron afati në datën 30 korrik të vitit 2020, por raporti I komisionit hetimor për seancën plenare do duhet të jetë gati brenda datës 18 korrik. Pra, ky komision do ketë një produkt, zoti Valteri. Unë nuk kam arsye ta paragjykoj produktin që do të nxjerrë ky komision, raportin e këtij komisioni, por sot kemi këtë rendite që I hap rrugë edhe asaj që ju parashtruat pak më parë. Pra fillimisht kemi proces verbalin e mbledhjes të datës 31/3/2020. Dakord me proces verbalin? Pro, kundër s'ka asnjë abstenim, miratohet proces verbali I mbledhjes komisionit I datës 31/3/2020. Lidhur me pikën e dytë të rendit të ditës, është administrimi I opinionit të komisionit të Venecias I datës 19 qershor, pra opinioni numër 978, datë 19 qershor 2020. Siç jeni ndjeni, nderuar kolegë, këtij komisioni I është shtuar objekti edhe në lidhje me ligjshmërinë e veprimeve dhe procedurës së ndjekur nga ana e Presidentit Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. Në datën 30 dhjetor të vitit 2019, kryetari I Kuvendit të Shqipërisë, zoti Ruçi, I është drejtuar Komisionit Venecias për të patur një opinion ligjor në lidhje me ligjshmërinë dhe veprimet dhe procedurën e ndjekur nga Presidenti I Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. Ky opinion ka ardhur në Kuvendin e Shqipërisë në datën 19 qershor 2020, është përkthyer dhe u është vënë në dispozicion të gjithë kolegëve deputet të këtij komisioni hetimor, pra ju e keni marrë këtë opinion, dhe unë ju ftoj të nderuar kolegë, ta votojmë që ky opinion I Komisionit Venecias të bëhet pjesë e gjithë dokumentacionit që ka administruar komisioni hetimor, e më pas, nëse ka edhe prova të tjera që kolegët duan t'i depozitojnë komisionin hetimor, janë të ftuar t'i bëjnë. Jeni njohur me opinionin e Komisionit Venecias, besoj, e keni marrë që të gjithë. Atëherës, me vendim ndërmjetëm, kush është dakord që opinioni numër 978 I vitit 2020, datë 19 qershor I vitit 2020, të bëhet pjesë e dosjes së komisionit hetimor? Pra, kundër s'ka, asnjë abstenim, miratohet, po një kundër? Po, zoti Valteri është kundër. Kundër. Po. Dhe pika e tretë e rendit ditës, nderuar kolegë, është diskutimi mbi provat e administruara. Nuk e di, ka prova të tjera që kolegët e komisionit do duan t'i depozitojnë
në sekretarin e komisionit? Nuk ka. Atë kalojmë në pikën e tretë të rendit ditës, që është diskutimi mbi provat që kemi administruar si komision hetimor. Më lejoni fillimisht që të bëj një parashtrim të gjitha provave që ne kemi administruar, sipas planit hetimit që ne kemi miratuar si komision, qoftë për zgjedhjet, anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit 2019, po ashtu edhe në kuadër të kontrollit dhe lishmërisë veprimeve të kryera nga Presidenti i Republikës në kuadër të emërimit gjyqtarëve kushtetues. Me vendimin numër 15 të vitit 2020, Kuvendi vendosi shtyrjen e afatit komisionit hetimor deri me datën 31/7/2020. Duke qenë se mbeten 19 ditë nga afati përfundimtar, Komisioni hetimor në mbështetje të neneve 19, 20 dhe 22 të ligjit numër 8891, datë 2/5/2002, për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të Kuvendit, duhet i përmbush të gjitha pikat e planit të hetimit dhe kur ky komision krijon mendim qartë lidhur me çështjen objekt hetimi, deklaron përfundimin e hetimeve me vendim ndërmjetëm dhe kalohet në miratimin e raportit përfundimtar të komisionit. Mbështetur në dispozitat e mosipërme të ligjit, pikës 2 të nenit 25 rregullores Kuvendit dhe planit të hetimit miratuar me vendimet e ndërmjetme Komisionit hetimor numër 6, datë 3/9/2019 dhe numër 10, datë 20/12/2019, Komisioni duhet miratoj me vendim përfundimtar raportin përfundimtar të hetimeve, i cili përmban konkluzionet e hetimit, provat që kanë çuar komisionin këto konkluzione, si dhe propozime për zgjidhjen e çështjes ose masa ndëshkimore për personat përgjegjës nëse ka të tillë. Raporti përfundimtar i paraqitet seancës plenare të Kuvendit brenda 7 ditëve nga data e marrjes vendimit përfundimtar të komisionit. Me paraqitjen e raportit përfundimtar në Kuvend, ky komision hetimor pushon se ekzistuari veprimtarinë e tij. Për sa më sipër, duke qenë endja e fundit e muajit korrik, është data 25/7/2020 për të respektuar afatin e mosipërm për paraqitjen në seancë plenare të raportit përfundimtar, lind detyrimi që ky komision hetimor të miratoj brenda datës 18 korrik 2020 me vendim përfundimtar raportin për seancën plenare. Janë administruar në cilësinë e provës nga komisioni hetimor informacionet e ardhura nga institucionet lidhur me objektin e hetimit, si dhe procedurbalet e seancave dëgjimore të zhvilluara nga komisioni hetimor si më poshtë. Është administruar dosja e plot e vendimit kolegjit zgjedhor Gjykatës Apelit Tiranë datë 24/6/2019 me paditës Partia e Unitetit Kombëtar, i paditur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe me objekt kundërshtimin e vendimit numër 836 datë 13/6/2019 Komisioni Qendror Zgjedhjeve, me anën e cilit është vendosur rrëzimi i kërkesës Partisë Unitetit Kombëtar për të regjistruar nga zgjedhjet për pushtetin vendor të datës 30 qershor 2019. Është kërkuar kjo provë nga Komisioni hetimor me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 dhe është depozituar në Kuvend më datën 23/7/2019 me shkresën e Gjykatës Apelit numër 4472 fraksion 1 protokolli datë 22/7/2019, si dhe shkresa e Komisionit hetimor dërguar kolegjit zgjedhor. 2. Është administruar shkresa e institucionit presidentit me numër 2502 fraksion 13 protokolli datë 19/7/2019 përgjigje e letrës Kuvendit. Kjo shkresë është kërkuar me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 Komisionit hetimor dhe është depozituar në Kuvend me datën 2/8/2019, si dhe shkresa e Komisionit hetimor dërguar institucionit presidentit. 3. Është administruar shkresa e drejtorit përgjithshëm të Policisë Shtetit numër 5962 fraksion 1 protokolli datë 31/7/2019 drejtuar Kuvendit të Shqipërisë mbi kërkesën e Komisionit hetimor të Kuvendit të Shqipërisë. Kërkuar nga Komisioni hetimor me vendimin numër 5 datë 15/7/2019 dhe është depozituar në komision me datën 1/8/2019, si dhe shkresa e Komisionit hetimor drejtorit përgjithshëm të Policisë Shtetit. 4. Është administruar shkresa e prokurisë përgjithshme numër 1978 fraksion 3 datë 31/7/2019, dërgohet informacion mbi procesin zgjedhor
Edhe kjo shkresë i është kërkuar me vendimin numër 5, datë 15 i shtatit 2019 Komisionit Hetimor dhe është depozituar në kuvend nga Prokuria e Përgjithshme me datë 31 i shtatit 2019. 5. Është administruar shkresa e qendrës së votimeve zyrtare numër 1100 fraksion 1 protokolli datë 22 i shtatit 2019, përgjigje shkresës tonë me numër 2502 fraksion 19 protokolli datë 19 i shtatit 2019 dhe është depozituar në kuvend me datën 22 i shtatit 2019 nga Qendra e Publikimeve Zyrtare. 6. Është administruar në komision shkresa Autoritetit Mediave Audiovizive numër 2812 fraksion 1 protokolli datë 22 i shtatit 2019, kthim përgjigje Komisionit Hetimor të Kuvendit dhe është depozituar pranë komisionit me datën 23 i shtatit 2019. 7. Është administruar shkresa e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me numër 13665 fraksion 1 protokolli datë 27 i shtatit 2019, kthim përgjigje Komisionit Hetimor të Kuvendit dhe kjo përgjigje është depozituar në komision në datën 29 i shtatit 2019. 8. Po ashtu, pjesë e dokumentacionit që ka Komisioni Hetimor është kërkesa e 55 deputetëve për nisjen e procedurës së shkarkimit nga detyrat e Presidentit Republikës zotit Ilir Meta me datë 26 i 6 2019. 9. Është raporti Komisionit për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njeriut për shqyrtimin e kërkesës së një grupi deputetësh për nisjen e procedurës shkarkimit nga detyra të Presidentit Republikës zotit Ilir Meta datë 26 i 6 2019, kërkuar nga Komisioni Hetimor me vendimin numër 5 datë 15 i shtatit 2019. 9. Është administruar kërkesa e 55 deputetëve për shtimin e objektit Komisionit Hetimor për kontrollin e lishmërinë e veprimeve dhe procedurës të ndjekur nga Presidenti i Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. 10. Është administruar vendimi numër 128 datë 21/9/2019 të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për listën përfundimtare të renditjes kandidatëve për gjyqtar në gjykatën kushtetuese për vendi vakant, vakancë plot e shpallur nga Presidenti i Republikës në datën 7/2/2018 së bashku me raportin e renditjes kandidatëve. 11. Vendimi numër 132 datë 21/9/2019 i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për listën përfundimtare të renditjes kandidatëve për gjyqtar në gjykatën kushtetuese në vendin vakant, vakancë plot të shpallur nga Presidenti i Republikës në datën 4/3/2019 së bashku me raportin e renditjes kandidatëve. 12. Raporti Këshillit Legjislacionit për shqyrtimin e kërkesës kryetarit Kuvendit mbi kushtetutshmërinë e vijimit procedurës që do të zgjidhë Kuvendi për votimin e vakancave në gjykatën kushtetuese të shpallura nga Kuvendi me datë 12/2/2018 dhe 4/3/2019. 14. Shkresa numër 716 fraksion 1 datë 8/11/2019 institucionit Presidentit Republikës për njoftimin e kryetarit Kuvendit për vendimin e pezullimit të procesit për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, vakancë plotë e shpallur nga Presidenti i Republikës në datën 4/3/2019. 15. Është administruar shkresa e kryetarit Kuvendit drejtuar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi numër 3973 datë 8/11/2019. 16. Është administruar përgjigja e dërguar nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi në lidhje me ecurinë e procesit të zhvilluar nga Presidenti i Republikës dhe Kuvendi i Shqipërisë për plotësimin e vakancave për antar gjykatës kushtetuese, dërguar me shkresën numër 716 fraksion 2 datë 8/11/2019. 17. Është administruar nga Komisioni dekreti Presidentit Republikës numër 11313 datë 15/10/2019 për emërimin e zotit Besnik Muçi, gjyqtar të gjykatës kushtetuese, publikuar në fletorën zyrtare numër 142 datë 22/10/2019. 18. Është administruar dekreti numër 11350 datë 13/11/2019 të Presidentit Republikës për emërimin e zonjës Marsida Xhaferllari, gjyqtare në gjykatën kushtetuese. 19. Është administruar fletorja zyrtare numër 151 datë 9/11/2019
ku është votuar vendimi numër 132 i vitit 2019 i Këshillit të Emërimeve Drejtësi, ku zonja Arta Vorpsi është renditur e para në listën përfundimtare të kandidatëve. 21 është depozituar shkresa e Presidentit Republikës me numër 2941 fraksion 1 protokolli datë 31/8/2019, dërguar Këshillit të Emërimeve Drejtësi mbi veprimtarinë e Këshillit të Emërimeve Drejtësi në procesin e verifikimit të kandidaturave mbi plotësimin e vendit vakant për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, shpallur nga Presidenti i Republikës me dekretin numër 10/723, datë 7/2/2018, depozituar në kuvend më datën 5/5/2020, me shkresën numër 109 protokolli, datë 5/5/2020 Këshillit të Emërimeve Drejtësi. 21 kopja e vendimit gjykatës administrative të apelit numër 201, datë 22/8/2019, me objekt fuqizimin e vendimit numër 108, datë 2/8/2019, për ndalimin e kandidatës Jacqueline Peto në vendin vakant për gjyqtar në gjykatën kushtetuese, vakancë përkohshme e shpallur nga Presidenti i Republikës në datën 7/2/2018 dhe lejimin e kandidimit të Jacqueline Petos për vakancën e përkohshme shpallur nga Presidenti në datën 7/2/2018 dhe është depozituar në kuvend me shkresën numër 109 protokolli datë 5/5/2020. Po ashtu, në komision është administruar shkresa e Këshillit të Emërimeve Drejtësi numër 552 protokolli datë 8/10/2019, drejtuar institucionit Presidentit Republikës për dërgimin e listës përfundimtare të renditjes kandidatëve të lejuar për kandidim dhe të raportit të arsyetuar të renditjes tyre për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, vakancë plot shpallur nga Presidenti i Republikës me dekretin 10/722 datë 7/2/2018. Po ashtu është shkresa tjetër e Këshillit të Emërimeve Drejtësi 553 protokolli datë 8/10/2019, përsëri drejtuar institucionit Presidentit Republikës për dërgimin e listës përfundimtare për plotësimin e vendit vakant gjykatën kushtetuese, vakancë e shpallur nga Presidenti i Republikës me dekretin 1133 datë 4/3/2019. Është administruar shkresa 35/71 protokolli datë 10/10/2019 i Presidentit Republikës me lëndë kërkesë informacionit drejtuar Këshillit të Emërimeve Drejtësi, shkresë e cila është depozituar në kuvend me datën 5/5/2020, me shkresën e Këshillit të Emërimeve Drejtësi numër 109 protokolli datë 5/5/2020. Po ashtu është administruar shkresa e Këshillit të Emërimeve Drejtësi numër 665 protokolli datë 14/10/2019, mbi njoftimin mbi ecurinë e procedurave të dërgimit listës përfundimtare të renditjes kandidatëve dhe raportit të arsyetuar të renditjes për plotësimin e 2 vendeve vakante në gjykatën kushtetuese, vakancat plota të shpallura nga Kuvendi i Shqipërisë. Është administruar shkresa e institucionit Presidentit Republikës numër 35 fraksion 1 protokolli datë 5/11/2019, dërguar Këshillit të Emërimeve Drejtësi mbi zgjedhjen e emërimin e antarit gjykatës kushtetuese sipas radhës që dikton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe ligji numër 85/77 i vitit 2000. Shkresa tjetër e institucionit Presidentit Republikës 35 fraksion 2 protokolli datë 5/11/2019, dërguar Këshillit të Emërimeve Drejtësi. Përgjigja e Këshillit të Emërimeve Drejtësi datë 7/11/2019, depozituar në kuvend më datën 5/5/2020, kopja e raportit vjetor mbi veprimtarinë e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi i zgjedhur me short nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për vitin 2019, lista përfundimtare e renditjes kandidatëve të lejuar për kandidim dhe të raportit të arsyetuar të renditjes tyre për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, vakancë plot e shpallur nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, shkresa e kryetarit Kuvendit drejtuar Komisionit Venecias për opinion datë 22/7/2019, shkresa e kryetarit Kuvendit drejtuar Komisionit Venecias për opinion datë 30/12/2019, opinionet e Komisionit Venecias 14 tetor 2019 mbi objektin e kompetencës së Presidentit për të caktuar datën e zgjedhjes, opinioni i Komisionit Venecias datë 19 qershor 2020 mbi emërimin e gjyqtarëve kushtetues, procedurë seancës dëgjimore me Presidentin e Republikës
të zhvilluar nga komisioni me datë 9/9/2019 dhe vendimin e ndërmjetëm të komisionit hetimor numër 7 datë 3/9/2019, procedurë seancës dëgjimore me kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, bazuar në vendimin e komisionit hetimor numër 13 datë 26/2/2020, shqyrtimi i letrës dërguar nga Presidenti i Republikës i klasifikuar si sekret shtetëror, bazuar në ligjin numër 84/57 datë 11/2/1999 për informacionin e klasifikuar sekret shtetëror, të ndryshuar me VGM numër 312 datë 16/2/2011 për miratimin e rregullores për punën me informacionin e klasifikuar sekret shtetëror, realizuar në mbledhjen e komisionit hetimor me dyert mbyllura në datën 22/11/2019. Këto të nderuar kolegë, janë të gjitha provat e administruara dokumentare, por dhe 2 seanca dëgjimore të zhvilluara me Presidentin e Republikës dhe me kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, që janë administruar në dosjen hetimore të komisionit, sigurisht provat marra në zbatim të vendimeve të ndërmjetme që ka marrë ky komision. Dua të sjell vëmendjen e komisionit hetimor e kolegëve të këtij komisioni se komisioni hetimor ka zhvilluar deri tani 9 mbledhje dhe ka miratuar 14 vendime të ndërmjetme, me të cilat janë administruar edhe provat që unë sapo citova pak më sipër. E bëra këtë listim të gjitha provave që ka administruar deri në këtë moment komisioni, përpara se të fillojmë në diskutimin shtërrues mbi këto provë. Bëjmë dije për kolegët, por dhe për opinionin publik, që secili nga kolegët e këtij komisioni hetimor disponon qoftë në postën elektronike, po edhe një dosje të plotë të gjitha provave që unë sapo lexova. Dhe tani ju ftoj kolegë që të bëjmë një diskutim mbi këto provë. Dhe pasi të mbarojmë me diskutimin mbi provat, referuar në nenin 19 të ligjit për komisionet hetimore, në cilësinë e kryetarit, unë do të deklaroj të mbyllur hetimin administrativ dhe realizimin e planit të hetimit që ka miratuar ky komision. Pra, jemi në debatin dhe diskutimin mbi prova. Nëse kolegët kanë diskutime mbi këto prova, jeni të ftuar të merrni fjalë. Po, zoti Fino? Përpara se ne të diskutojmë për këto prova, do të ishte mirë, mbase si shtatë ju që në 18 korrik do paraqitet një raport nga relatorët e çështjes si kemi ne si komision hetimor, dhe mbi bazën e këtij raporti pastaj të ketë një diskutim të komisionit që ta miratoj, ose e miraton ose e hedh poshtë atë raport, se nuk është thënë që raporti që mund paraqisin relatorët, gjithë anëtarët e komisionit të jenë në një mendim apo jo. Dhe në momentin që ne nuk e kemi këtë raport, por do ta kemi brenda datës 18, të na lihet koha e nevojshme, se këtu ishim mbi administrimi i dokumentave rreth mbi 40 cituat ju dhe për të mirë cituat, plus edhe raporti që përgatitin relatorët, ne të jemi të gatshëm për të bërë një diskutim rreth raportit përfundimtar pastaj. Nuk e di, e kam për diskutim në kështu me fjalë, në si çështje që duhet ta zgjidhim se çfarë kuptimi ka të diskutojmë ne sot, dhe mbasi diskutojmë të bëhet një raport dhe prapë ne do të kemi diskutim mbas atij raporti, besoj, se do ta miratojmë ose do ta realizojmë atë raport, që të vim në seancë plenare apo jo. Faleminderit. Faleminderit zoti Fino. Në fakt komisioni hetimor ka kryetar, nënkryetar dhe sekretar të komisionit hetimor, por nëse ka propozim konkret që ne të caktojmë 2 relator, një nga majoranca dhe një nga opozita, që të na përgatisi një raport para prak, dhe pastaj ne në një mbledhje të radhës të zhvillojmë një diskutim mbi raportin para prak, i cili do të bazohet mbi provat që janë administruar nga komisioni hetimor, e më pas në një mbledhje që do duhet të jetë data 18 korrik, ne të miratojmë raportin përfundimtar të këtij komisioni, pa e paragjykuar mund të dalim me një raport, po mund të jetë një raport me 2 mendime, sepse ne këtu në këtë komision hetimor kemi përbërje
majorancë opozit. Gjithsesi, kjo ngelet ta vendosim në këtë mbledhje të komisionit. Po, zoti Zeneli. Faleminderit zoti kryetar. Normalisht unë kisha shumë gjëra për të thënë lidhje me ajo çfarë ju përmblodhët në gjithë atë administrimin e dokumentacionit të ardhur nga institucionet ndryshme, nga Komisioni i Venecias, por edhe nga institucioni i Presidencës. Por unë bie dakord edhe me zotin Fino që ne më mirë është që marrë një raport përfundimtar nga dy relatorët ne i kemi miratuar që në fillim të këtij komisioni, relator për palën tonë opozitare është zoti Valteri dhe me sa më kujtohet mua për ju është zoti Hyseni. Kështu që është më mirë që ne dy relatorët të ulen së bashku, të diskutojnë lidhje me gjithë ecurinë e këtij komisioni, edhe ne themi të gjithë ata që kemi neve anët pozitive apo negative, anët që na bashkojnë neve në këtë raport, apo të dalim një raport apo me dy raporte. E këtë do të lëm ditës fundit, kur atë ditë neve të diskutojmë mbi këtë raport që të ardhur në komision nga relatorët. Faleminderit. Zoti Zeneli, jam dakord me sugjerimin që bën kolegu Fino, por dhe ju si nënkryetar, por ky komision ka vetëm një vendim ndërmjetëm të datës 15/7/2019, pra vendimi numër 4 me cilin ne kemi caktuar zonjën Bushka si sekretare të këtij komisioni, por na duhet të marrim një vendim ndërmjetëm tani për caktimin e dy relatorëve që do duhet na përgatisin para pas për komision. Është marrë vendimi, zoti kryetar. Po atë ditë që është vendosur sekretarja, është marrë vendimi që nga pala jon tjetër relator zoti Halit Valteri edhe për ju zoti Hyseni. Dakord, nuk ka problem, ne hedhim përsëri në vendim. Ju po ndiqni zhvillimet e mbledhjes online të Komisionit Hetimor për Presidentin Meta, do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, pas pak më tepër informacione sa i takon fleshit që po ndiqni me titra, pasi Zani Çaushi ka kërkuar lirimin me kusht, është dënuar me burgim përjetshëm, pas pak do të na njoftoj korrespondentja. Publicitet. Zani Çaushi kërkon lirimin me kusht. Ish kreu i një prej bandave të Vlorës gjatë rrezirave të 97-s, i është drejtuar gjykatës së Korçës për lirimin para kohe. Zani Çaushi është i dënuar me burg përjetë për një seri vrasjesh edhe po vuan dënimin në burgun e Drenovës. Ne tani do të lidhemi me gazetaren Lorena Kodra për të na dhënë më tepër detaje. Lorena, përshëndetje. Njësira të përshëndet. Mirësezat Çaushi, një prej emrave më të njohur të botës së krimit, me kusht në gjykatën e Korçës. Në 24 ka zbuluar se njeriu i konsideruar si i fortë i Coles, i dënuar me burgim të përjetshëm për një seri vrasjesh në kuadër të kriminale, pretendon se është rehabilituar në burg dhe duhet të dalë në liri. Ai pretendon se ka kryer më shumë se 25 vite burgim sipas ligjit dhe për këtë arsye duhet të përfitojë nga e drejta për lirim me kusht dhe parashtron si dokument shtesë faktin që është familjar dhe duhet të përkujdeset për familjen e tij. Zani Çaushi është një nga të dënuarit me burgim të përjetshëm. Më herët, gjykata shqiptare ka liruar të tjerë të dënuar me burgim të përjetshëm. I pari që rifitoi lirimin ishte Ger Generali, i cili fitoi në gjykatën e Korçës të betejë, ndërsa gjykata e Krujës pak më vonë ka liruar të dënuarin tjetër Doklem të bandës së Durrësit. Zani Çaushi është konsideruar si një nga njerëzit më problematikë në botën e krimit, duke u dënuar me burgim të përjetshëm. Ai është konsideruar si një nga njerëzit dhe kundërshtarët e përbetuar të kreut të grupit tjetër kriminal Gaxhait. Seanca e radhës pritet të jetë në datën 17 në orën 10 në gjykatën e Korçës. Pra është një seancë ku Zani Çaushi do të paraqesë të tjera prova? Kjo është 18 korrikut, Lorena? Po, Nisida, në këto momente që ne po flasim janë kryer 2 seanca dhe në datën 17 pritet edhe seanca e radhës për të paraqitur prova të tjera. E kuptoj, faleminderit Lorena për informacion. Do të shkojmë tani në një lidhje tjetër drejt për drejt me kolegun Erion Skëndaj këtë herë për të marrë më tepër detaje dhe informacione për sa i takon situatës me COVID-19. Erion, përshëndetje.
Nisida, përshëndetje, në fakt ju flasim nga holli ose në sakt nga hyrja, le themi pjesa e gjelbëruar e spitalit të sanatoriumit. Të paktën për 24 orësh ne kemi dhënë informacion se ky spital me burime të besueshme do të kthehet në COVID-2 për shkak se është rënduar te imase i gjendja në spitalin COVID-1. Nga Ministria e Shëndetësisë nuk ka ende një konfirmim zyrtar, por vetë Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka qëndruar për rreth 1 orë në ambientet e spitalit ku është takuar me mjek infermier të këtij shërbimi, por pa praninë e medias dhe në dalje ajo nuk ka lënë një koment për media të cilat ndodheshin këtu për të raportuar. Aktualisht ne kemi mësuar se ka urdhra për disa shërbime që ato të transferohen. Kështu shërbimi i kirurgjisë torakale do të transferohet sërish tek spitali i traumës. Po kështu mësohet se është transferuar edhe shërbimi i kardiologjisë, ndërkohë që mjekëve u është komunikuar ndërprerja e lejes së zakonshme. Nuk kemi ende një informacion se si do të zhvillohet, do të kryet, le të themi, zhvendosja graduale e pacientëve, të cilët mendohet se janë rreth 70 të tillë me sëmundje pulmonare të shtruar në spitalin e mushkrive. Por të paktën një nga skenaret më të mundshëm që po përflitet është dërgimi i pacientëve tek spitali COVID-3. Është ish klinikat e kirurgjisë në QSUT, tek të cilat u investua shumë miliona lek shteti për t'i kthyer në spital COVID, por që në asnjë rast këto klinika, të cilat janë relativisht të amortizuara, se kjo është dhe një nga arsyet sepse 3 shërbimet e kirurgjisë në QSUT u spostuan tek ambientet e reja, por në këto klinika është investuar për të kthyer në spital COVID dhe ende nuk e dim se sa janë gati që pacientët të shkojnë në këto klinika. Nga Ministria e Shëndetësisë na është konfirmuar të paktën që para një muaji që kanë përfunduar punimet e brendshme për të kthyer në spital COVID dhe se po punohej për rekrutimin e personelit mjekësor që do të punonte në këto klinika. Sot mësojnë, të paktën nga çfarë flitet brenda spitalit të sanatoriumit, që një nga klinikat e pneumologjisë, pra grupi i mjekëve të një prej klinikave të pneumologjisë, do të shërbej për të smurët kronik që do të transferohen me shumë gjas te ky spital, pra i cili ndodhet shumë pranë infektivit. Ndërkohë që klinikat e tjera të pneumologjisë do të vijojnë të shërbejnë për të smurët COVID-19 që do të sillen pas zbrazjes graduale të spitalit. Këto janë informacionet që ne kemi mundur të marrim deri më tani, edhe pse duhet thënë që transparenca edhe në rastin e parë, por edhe në rastin e dytë lë shumë për të dëshiruar. Me informacionin e kemi mësuar me burimet tona dhe ende, edhe pse kanë kaluar më shumë se 24 orë, nuk ka një konfirmim nga Ministria e Shëndetësisë, edhe pse vetë Ministria ka qëndruar për rreth 1 orë në këtë spital, po sot, rreth 30 minuta më parë është larguar nga sanatoriumi. Ndërkohë që mjekët, e thamë edhe në lidhjen e mëhershme, i kanë propozuar Ministrisë së Shëndetësisë një tjetër zgjidhje, se sipas tyre, nëse mbyllet spitali COVID dhe të smurët dërgohen tek, nëse mbyllet sanatoriumi dhe të smurët dërgohen tek spitali COVID-3, atëherë, sipas mjekëve, të smurët me sëmundje pulmonare nuk do të kenë të gjithë mundësinë për të trajtuar, qoftë në aspektin imazherik, qoftë në aspektin kirurgjikal, qoftë në aspektin e reanimacionit. Nuk do të kenë mundësi të trajtohen sikundër ofron vetë spitali unik në vend për sëmundjet pulmonare. Ndaj ata i kanë propozuar Ministrisë së Shëndetësisë që spitali sanatoriumit të mos mbyllet dhe një prej klinikave mjekësore të transferohet tek spitali COVID-3 dhe aty të ushtroj funksionet e një spitali të mirëfill COVID. Kjo ka qenë edhe një kërkesë e mëhershme madje e mjekëve, por ka patur edhe një skenar tjetër të ofruar nga vetë mjekët e sanatoriumit. Ata propozojnë madje që spitali mund të funksionojë një herazi si spital COVID, por edhe si spital
për sëmundjet pulmonare. Sipas tyre, spitali ka të gjitha kapacitetet që të ketë hyrje të diferencuara, edhe në këtë mënyrë të bëhet edhe ndarja e zonave, zone kuqe, zone gjelbërt, që do thotë zone kuqe hapësire dedikuar për Covidin dhe zone gjelbërt hapësire dedikuar për sëmundje të tjera, duke patur ekipe mjekësore të diferencuara pa kontakt me njëri tjetrin dhe hapësira fizike ku të ushtrohet profesioni mjekut qoftë për njërin qoftë për tjetrën të ndara në mënyrë kategorike që të mos transmetohet virusi. Dhe për këtë mjekët sjellin si shembull edhe faktin se në të njëjtin shërbim për shumë e shumë vite janë trajtuar edhe sëmundje shumë infektive, edhe sëmundje kronike pulmonare. Dhe për këtë mjekët sjellin si shembull trajtimin për shumë e shumë vite të sëmundjes së tuberkulozit, që është një sëmundje shumë infektive. Dhe sëmundja e tuberkulozit ka patur ambiente të dedikuara, të distancuara nga ambientet e tjera, dhe në këtë mënyrë është kryer terapia qoftë për sëmundjet kronike pulmonare, qoftë për sëmundjen infektive të tuberkulozit. Ndaj këto janë dy propozime, le themi të thëna nga mjekët që janë thënë dhe vetë ministres, por thash nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë nuk ka ende një reagim zyrtar se si do të operohet më tutje. Faleminderit Erion Skëndaj për informacionet e përcjella. Faleminderit juve. Ishim drejt për drejt me Erion Skëndaj, ndërkohë që do të kalojmë tani live me Lëvizjen Socialiste për Integrim, është kryetaria Erisa Xhixho. Do të paguen miliona euro për fajt të kryeministrit dhe qeverisë së tij ndaj biznesmenit italian Francesco Becchetti. Shqiptarët duhet paguajnë sot 109 milion euro, ose thënë thjesht 140 miliard lek, si pasojë e veprimeve arbitrare të qeverisë ndaj biznesmenit Francesco Becchetti. Në situatën që jemi sot, këto para mund të ishin përdorur për zgjidhur problemet kritike me cilat përballen shqiptarët dhe bizneset si pasojë e pandemisë, e në mënyrë të veçantë padyshim sektori turizmit. Të nderuar qytetar, ky është një krim shtetëror që është konsumuar në sy të gjithëve ne, dhe pasojat padyshim që janë katastrofike. Të gjithë ne sot kërkojmë që fajtorët e krimit shtetëror të dalin përpara drejtësisë dhe të marrin dënimin e merituar. Tashmë që gjykata ndërkombëtare kanë folur, mediat, qytetarët gjithashtu, të vetmit që nuk kanë folur janë kryeministri dhe prokuroria. SPAK ka detyrimin kushtetues për të hetuar dhe hapur çështjen penale, në mënyrë që nga kryeministri deri te zyrtari më i fundit të merren në hetim. Sërish nga kjo foltore, në emër të gjithë shqiptarëve që kërkojnë drejtësi, po i drejtohemi SPAK me këto pyetje, përgjigjet e të cilave nuk presin më. Së pari, pse nuk i ka bërë publike me kohë këto vendime qeveria shqiptare, padyshim këtë vendim, por edhe të tjera që ajo rrezikon t'i humbas në gjyqjet me biznesmenët. Kush do të paguajë më shumë këtë shumë marramëndse? Padyshim që ne, qytetarët shqiptarë. Cilat janë veprimet antiligjore të qeverisë, të cilat çuan në këtë vendim shumë të rëndë? Cila është përgjegjësia penale e Edi Ramës si kryeministër, që ka patur dieni për çështjen dhe veprimet që ka inkurajuar lidhur me të? Cilat janë përgjegjësitë penale të ekzekutivit, ministra, drejtorët, të tjerë që lidhen me këtë çështje dhe deri tek specialisti më i thjeshtë? Cilat janë përgjegjësitë e prokurorisë në këtë proces për mosveprimet dhe heshtjen e saj? Çfarë procesesh arbitrazhi të tjera janë duke u zhvilluar kundër qeverisë dhe sa shkon vlera e tyre? Pra, çfarë tërmeti tjetër pritet ndaj financave shqiptare? Pse nuk u mor asnjë mas pas alarmit të ministrit të drejtësisë në datë 10 prill 2017 mbi këtë dëm financiar që po i vinte vendit dhe rrezikun e humbjes së miliardave të tëra nga financat publike? Interesat e kujt janë favorizuar nga veprimet arbitrare dhe abuzive të qeverisë në prishjen e kontratave? Pse prokuroria shqiptare akoma dhe sot nuk ka hapur çështjen penale dhe filluar hetimin ndaj Edi Ramës, qeverisë dhe shpërdorimin e detyrës, që me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë sjell pasoja kolosale ndaj financave publike. Ndaj çdo minutë që SPAK nuk vepron, rëndohen padyshim së tepërmi
pozitën e tij dhe shtyn atë drejt bashkëfaqësisë. Faleminderit. Do që Teresa Gjigjo, ndërkohë do të shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak.